E pra miq të pas mëngjesit, vazhdoni dhe më tutje të shoqëroheni me ne, ndërka që jemi, domethënë, ua rikujtoj edhe një herë në transmetim të drejtë për drejtë me emisionin e pas mëngjesit, i cili vjen tek ju çdo ditë punë nga ora 10 deri në orën 13. Dhe kështu rubrik pas rubrike kemi arritur tek rubrika e radhës dhe do thoja rubrika më dashur për të gjithë ju, është kjo rubrika me të ftuarin, faktikisht sot me të ftuarën. Do të flasim për muzikën, ku ka më bukur se të flasish për artin, të flasim për një temë të bukur, për biografinë, veprimtarinë, për muzikën në përgjithësi dhe kemi të ftuar një profesionist të këtij drejtimi. Është privilegj që të udhëton nga Prishtina për të qenë, domethënë, enkas në emisionin e pasmëngjesit në televizionin Koha, Teuta Thaçi. Përshëndetje Teuta, mirë se erdhe. Përshëndetje Arjona, mirë se ju gjeta. Përshëndetje për televizionin e TV Kohës. Përshëndetje për gjithë shikues kudo që na ndjekin këto momente. Faleminderit shumë, është vërtet një kënaqësi shumë e madhe që jesh sot pjesë e emisionit ton, edhe theksoj edhe një herë rrugtosh nga Prishtina. Si kalove rrugës fillimisht? Mirë, pa kolon, po mirë, gjithsesi mirë. Kohën e fundit zakonisht janë këto problematikat. Teuta, do të flasim për veprimtarinë tënde, për këngët në përgjithësi. Fillimisht mund na bësh një letër njoftim të shkurtër, do thoja, për biografinë tënde. Unë jam Teuta Thaçi, vin nga Kosova, jam e lindur në fshatin Mirush, edhe rritur aty, jetoj në Prishtinë. Pa. Me muzikë e filluar të merresh qysh si më e vogël, do thoja. Si me muzikë kam fillu për herën e partë pirna 7 vjeçare e gjys, në shkollën fillore, në për festivalet, një men normal. Edhe kështu ka vazhdo. Dhe më tutje, pa. Ke pasur përkrahjen e familjarëve, të prindërve, arsimtarëve të muzikës në atë kohë që kanë zbuluar talentin në ty? Përkrahjen e arsimtarit muzikës normal, se gjithë një arsimtari muzikës zbulon talentin një femijës për çfarë talenti është. Përkrahjen e familjes, thamë, sa kanë pas mundësi, po ti marë parasysh kushtet për para, si kanë qenë, po këto ku kam arrit mas shumë ti me forcat e mija. Po, ke shumë këngë të publikuara, shumë në fakt videoklipe, në në përmendisht disa nga këngët, disa vetë që ju ke bërë videoklip? Në fakt të gjitha këngët janë me videoklip dhe në gjërimit e vitit 3, është kënga një potpëri që kam ripunu, po bëjmë lume mashalla. Është ta një kënga një milutje me gjithë klip. Vjen kënga e baladja, vështirë shëndarja. Është kënga pina tequila që aja ka bë buj ndër gjitha këngët e mija. Është kënga, dy kënga dasma vjen. Është kënga me bashkëpunim me Shqipe Abazin, të cilën e përshëndes shumë, e kam mike shumë të mirë dhe kam shumë shoqe të mirë. Vërtet ajo është edhe një mike dhe një nanë dhe një grua dhe një bashkëshort dhe një shoqe, gjithçka është, no, edhe një këngëtare shumë e mirë. No comment për to, e përshëndes shumë. Është edhe kënga bashkëpunim me Llokën, ata përshëndes shumë se kam një kolegë, një mik shumë të mirë. Në fakt, Shqipe Abazi na ka premtuar që së shpeti edhe ajo do t'jetë pjesë e emisionit tonë, por të shohim se me agendën, me hapësirën si do t'jemi, të jemi të lirë të dy palët në fakt. Përmendë shumë këngë, cilën për shembull të thuash që kjo këngë më pëlqen më tepër ose kjo këngë nga të gjitha këngët e mia është më e bukur, mbase nuk shkon sepse kemi dëgjuar artistët e mëdhej zakonisht thonë që të ndash këngët është sikur të ndash domethënë fëmijët, është diçka që të thuash për njërin është e bukur, është keq për tjetrën. Por do kishe mundur ta veçosh ndonjë këngë që të pëlqen më tepër me këngët tuaja? Unë thënë atë aspektin gjithmonë jetë dhe çdo herë kam thënë është ata publiki që i veçojnë. Po, këngët edhe që i vlerësojnë. Po, parësi, derisa publiku e kanë zgjedhë këngën, pina tequila, ma e mira, dhe me thonë zhangren për dini, sa jo nuk është zhangrë popullore, të shëtonë mëjmë me të thasi dhe tjetë ma e mira për atë zhangrë. Kur se këngë popullore nërmal është kënga nusja e këngë të dasma nërmal që bëhen, po, derisa publiku e kanë zgjedhë, atër tha me dhonë si dhe tjetë aja ma e mira, për saja ka bëbuj. Për deri sa publiku e ka përzjedhur. Përmendëm pak më herët edhe disa nga baladat që i theksove, 1000 lutje më duket, ishte njëra? Jo, është, balade është, e vështirë është ndarja, është e punuar të i madhe virusit, të cilën në shpëzirasim të përshëndes, të iksin e ka shkruar si më bonjaku, është një kange bukur. Pëlqen më te për të utat këndosh balada, apo këngë më ritmike? Ta thënë drejten baladat i du shumë, por e jam... Jam nga ato, e kam e lime, jam pra atë zonë, jam nga për Flori, jam nga popullorja. Me gjitha që unë jam mundur t'hin gjitha, për gjitha kohrat, kam kongë me qiptelia, po
më dish dueta që kemi kënu kam kong populore për më, kam kong për jo të më shunit as për rinin, për mesëm. Kam kong edhe që janë konga pina tequila, konga po vjen ti me lokon që është ajo në kong për rini, normal. Edhe konga me shqipen që është edhe ajo kong për rini, është kong. E bukur. Po. Në fakt është mirë kur këngët preferohen nga të gjitha moshat, do me thonë, jo vetëm për një mosh të traktume edhe më ndek të tjere t'i lanxanës. Kemi këngë për, do me thonë, për moshin e nonav edhe vlazëri tonë që janë matë mlaj, që janë këngë me qiftelia, me veshje komtore, me gjitha cionë e pëtë vishë në natë veshje, një vetën shumë artiste dhe shumë krenore, nuk e di të banë veta i imazhi asaj veshjes, të banë moni ashtu. Janë bashkëpunim me një kolege timen, po ishe Bajramin, dhe jak në mirë është në Francë, po s'ka pas fati më publiku shumë në për media. Media. Por janë kongë që i pëlqenë, dhe me thamë atë më shumëri. Të një kongë një milutje është kongë që është asë për, edhe për i një edhe për ma për generatën e mesme. Baladja është të më dihet që rinja i dojnë shumë. Konga pina tequila, konga e që është me lokon, konga pina tequila me jetonin e vogël. Pa, pa marrë parasysh që ajo është një ratë tjetër. Unë edhe thatë se këtë mes emisionit që më kam pas shumë kritika. Unë nuk jam raciste. Sigurisht. Nuk jam raciste se Zoti në akimin i zëtë gjithë. Po, aja kongo ba, në vërtet ka bë buj, është kongë kënë bukur, edhe konga me lokun në shpërini, edhe konga me shqipa e bazin që kom bëllë, janë shumë një kongë i bukur, pa mërë parasur sa në gjohët, po një kongë i bukur. Po, përmende bashkëpunimin me shqipa e bazin, si erdi dhe të kjo bashkëpunim të më interesonë, të kujtë ishte ideja, fillimisht? Thash që shqipa në kam edhe shoqe edhe mike shumë të mirë. Edhe kështë ty bisedu, a ta bëjnë një bashkëpunim, ta bëjnë. Nuk kisha një problem me thonë, qëti intervenca ma mas dikujt me thonë, ta bëj që ta me Shqipën ose ta bëj qatë. Po e kisha të bitjen se fjallën e pare nuk do të refuzon për tonë, se tash e përshëndes shumë, edhe një këngëtare e mirë, edhe një nënë e mirë, edhe një shoqe e mirë, edhe një mike e mirë. Ma bëni, në fakt ma bëni Big Mama, isha në emision të saj, në të cilën e përshëndes e kam shumë shoqe. Tha, të jatë pëlqesi këngëtareve që e ki shumë shoqe e ki minke. Thash, jo vetëm që e kam shoqe e kam minke, për në vërtit është një këngëtare e përkryer. Po, vërtet, ashtu si që theksua më herët edhe publiku e ka vlerësuar mbi gjitha. Po, është një këngëtare e përkryer, është edhe një minke shumë e përkryer, është edhe një shoqe, edhe një nonë, edhe një bashorte. Nuk e di më duke ta njëri është pa pas një të mbetër, nëse ekziston dikush pa një defekt që të imina shqip kështu. Dhe bashkëpunimi me jush rezultoi i suksesshëm. Po, këtë na bani kong për gjërimit e vitit të ri, është kong e bukur. Po, shpresojmë të pëlqejë dhe publiku. Ndërkaj, përmendëm pak më herë çështjen e veshjes kombëtare të Uta. Do doja pak të ndërlidhe me çështjen e ansamblit. Ke qenë pjesë edhe një ansambli? Po, kam qenë me ansamblin Gurra Xhilanit, ku kam marrë pjesë në festivalet Gjirokastrës, që mahën njëherë në 4 vite. Ka marrë pjesë sofra e Dardanis, strofa e Tropojes, në këto. Po, ta është i marrë parasysh pak diaspore në ato, pak a shumë rrugë të jetës për në largojnë. Po, po edhe dhe me thënë. Rrugë të jetës për në largojnë, se janë diaspore, ku po janë korat e festivalëve, ja po jemi në diaspore, ja atje edhe. Kjo është pak largesës, po ka marrë pjesë, edhe është një ansambël shumë i mrekullueshëm. Po, dalim pak tani tek videoklipet. Sa është e vështirë dhe mundimshme ta realizosh një videoklip? Edhe është e kushtueshme mbi gjitha? Po, çdo një punë që don ta bash mirë, çdo një gjë është ka sakrifice dhe është e vështirë ta arrish atë pikën ku ti ke dëshirë. Sidomos te muzika, sepse është bërë konkurrencë shumë e madhe. Edhe me sa e shof, jo vetëm unë, po edhe ju mundi ta vlerësoni, se nuk po vlerësohet shumë kënga, a zonë një këngëtare më tha, a që kjo vëlla ish, pas ka një zotë mërkullushme, ose ku ka një këngëtare shumë e mërkullushme. Ta shi vetëm e shikojnë, zëta ofendoj, kërkonin pamjen, veshjen, sa ma extravagant. Por mbi gjitha vërejt të Uta që e donë muzikën, e ke pasion, edhe gjithdo gjithë që bëhet me dashuri është i pashmangë shumë suksesit, të thoja.
që prandaj dhe ke rezultuar suksesshëm në punën tënde. Sa është stresuese puna me muzikë të merresh? Sa shkakton? Është stresueshme. Stres ki shumë normale. Sidomos në tacë keni gjarë. Shkova me bakangën te virusi. Edhe ku hin studio, edhe jo vetëm taj, po edhe kënë para që i kom bë, më drejtëshin gjojtë, ku t'hin studio. Edhe një ko dalim pim kafe, edhe onë e knaja, dish kangon kështu në veti, unë tavolin. Edhe, do të se këtu, sa mirë për knaja t'hin studio jo. Ka plenë emocione. Thash, nuk e di. Tha, për marrë kompjuterin, po dalë që këto jashtë, për taj në qizoj, se thas, marru të me ty. Po, në fakt, përmende rastin, do të thënë, ngjarjen me virusin, por zakonisht artistët, njerëzit e skenës kanë shumë për të na treguar. Ju ka ndodhur ndonjë rast, qoftë në ndonjë heng familjar ose në skenë kur keni qenë ndonjë rast që ju ka lënë mbresa, ju ka mbetur në kujtesë, qoftë pozitiv apo qoftë edhe i pa i sikletshëm për momentin, do thoja. Ka sidomos ndarsima, ko të është, do të thash, ndar raste më sikletshme, se tash ku janë synetit. Po. Edhe dasmat, si sante kam pas e në tit, njësit kam pas darsëm, ose si sante darsëm dhe gjithë se në ti, edhe në përshëndet jam nga tru. Nëse a ka djarit, jo martë në shumë, jo e në dasmën e së në tit, edhe jam këthy. A e kopta ndodhin të gjana, po në vërtet është një, mërë me thani tërpë, se ti këtë dhe fjalla prej goje, po është edhe aja një farkujtimi që të ngellet, ngellet për gjithërë. Po normal, këto janë o streset të dasma, rruga, kofinit pa, ma parasështë si bëhat veres, apo më rrime ko, se zakonishtë në kam, nuk po thamë që në jam një këngëtare që sënë kërkushi, se kushe ka talentin e vetë, se kuna ja ka jabë zotja të zanin, asë një vetë. Një i kjo, se kush është për një drejtim, për një zhangër, jo krejt për një gjitha zhangërët. Po, kam qef gjitha rritin me ko, ti këna që i dasmort, aja është për më gjithë shka, ku të ndarën dasmort këna që nën jam a këna që në. Po, në gjitha. Do thoja, duar trukitjet e publikut, komplimentet që të urohen nga në e publikut, dhe në fund, kur dasmorin dajt i knaqur nga një atmosferë brillante, do thoja që e ka bë këngëtarja po artisti në dasëm, besoj këto janë ngjarjet më të bukura që mund t'i veçonin artistët. Oshtë e vërtet, jo. Te u ta përmendëm dasmën, do doja pak më tepër të ndalim këtu. Kam vërejtur shumë gjatë verës që në shumë, do me thënë, në shumë lista të dasmorve, ka qenë emri yt e kemi tëftuar, do me thënë, si këngëtare të kujdeset për atmosferën, te u ta thaqin. Sa është përgjegjësi të jesh pjesë një dasme? Ta thamë drejtë në përgjësi është, ku të shkojsh me një darsëm normal, nësë ku ta kam për shembel që kam marë drejtë për drejti vetë, është përgjësi ma e madhe, shumë normal. Po, kurse e kanë edhe një këngëtar, kanë dodhë në Preshevë, në Prizren, me mentor kërtishën, e kam shumë kolegë mirë për shëndes. Kam pas përgjësi, po, ku e disha që e kam edhe ata në kra, ma isha, më dëke që ma e lirë. Kam pas plus me Afrodita Elshanin dasma, kam pas bukur shumë. Edhe me ta, adin dhe me tha, përse kishke aja atë bërën e madhe, ta them, ishke ma letë. Po ku ta di që e ki edhe një përkra shumë të mirë, kalon shumë mirë. Unë e kam kalon mirë, me gjithdo një këngëtar që kam pas, si me Afrodita Elshanin, me Mentor Kurtishin, me Salim Arifin, kam pas me lëllëj këngëtar me emër, që kam pas... Si kur përgjysmohet, ndoshta përgjegjësia. Po, do me thonë, kam kalu mirë, jemi minuat me atmosferën me bani verë, jemi minu me kënu, me më kam kombinu, bashkarisht jo, knove ma pak, knove ma shumë, po kemi kënu, do me thonë, një atmosfera. Po, te u ta, përhen dasmat të si më vërpara? Si në kohën, do me thonë, më herët që janë bërë, ka ndo një ndryshim? Dhe është për të mirë, apo për të keqë e ndryshim? Ka ndryshime, të thamë drejtën, ka ndryshime. Se nuk është interesi dasma si për para, ka shumë a pak. A ka dalim dhe dhoja në Macedoni nga Kosova për shemë dasma? Po. Ka ndryshime në valë ndoshta në ndonjë pjesë? Ka në ndryshime sikur si nga atmosfera, si nga... Në Macedoni pjesa tetovës, gostivarit, pjesa strugës që kam për dasma dhe në strugë. Da me thasë, në faktën e strugës gjithë moni ka mikë, sa tje dojnë këmë të Shqipërisë të mes me shumë. Unë jo që nuk i di, po, ta shi, thojmë i na, ta dish një gjakë për do të qëndisë është mirë, jo vetëm pedion edhe për thamë si poezi. E këmë të Shqipërisë më nuk më shkojnë, ti këndaj.
Unë me kënë duhe këndoj, për duhe ta qëndi si pak, ta lullëzoj pak, a e kupton. Edhe është, pra të rësui kam ikë, e si vjeti kam pas një, dy, ndas ma tri, atje, po aq bukur kam kalu, se në fakt edhe publikë edhe dasmor dhe bëjnë më një mirë. Hajtë më stanin, Adin, hajtë më stanin dhe lirohësht të një bashkë si me konë dasmën e familjes tane. Pa që mirë kam kalu, sa nuk e besan. E dasmët e Macedonisë me të Kosovës kanë dalën. Kanë dalën. Po, kanë dalën. Mirë po përveç dasmëve në prahenjë që tjera familjare, për shumullë në për mbrëmje, mbrëmje rinore, keni qenë eftuar? Më të thënë drejtën, një ashtë një sport, ma sezonës po, kurse për sezonë të angazhun me dasma, kështu si së përna vjenë shumë. Po, për shembull, po të kishim ndonjë artist të ri, të uta qëfar do e kishe porositur, si do e kishe këshiluar, duhet të hudhet në urat e muzikës? Ndëgjëm, ka shumë artista të ri që janë shumë talentuar, po për fatë të keqë, të në thash, nuk mirët parasysh talenti një artistit. Mirët parasysh sa ka bëgjet të pagunët bënë kongë, si për duket. Nese ki bëgjet do të bëhësh, edhe pëse s'din me kënu. Se na dina shumë, kur din me kënu, që është vesh kemi për ta ditë. Po ka shumë artista që me një ty kënu ndë vërtet mishi trupit e rqethet, po nuk ka bëgjet dhe nuk është asin johën. Të uta, kush mendon që është faktor, apo fajtor, do thoja, kushtimisht të thanë, për këtë, nëse mund quajt, të gjenerim të muzikës, apo të asaj që nuk din të këndoj, por ja që del në skenë. Kush është fajtorin? Është fajtor publiku, është fajtor aji që e ka servuat këngë, apo mediat? Fajtor është fajtorjet parja. Ski pare që nëjtë përpjetojnë të na. Ske pare rrinë të shpia, si qiftja të uta, si rrinë shpia. Pikrish, për shembull raportet, si ke të ndërtuara me publikun, të thëja, si mund të të gjenë, si mund të të kontaktojnë, ke ndo një menager të posaqëm, apo për mërseri e TV sociale? Jo, nuk kam përnu me menagerat posaqëm, të thëmë drejten, po gjithdo një kangë që publiku në Facebook, që e kam publiku, e kush numri i Viberit, është numri i Kosovës normal, ata që janë të interesuar, shkrujnë në sirë. Për qenë pjesë skenës, rëndësi të madhe ka dhe qëndrimi dhe pamja. Të uta, kush kujtesit për pamjen të ndë? Ta thamë drejten, Arjana, nuk kam një grimeret veçantë. Ta thamë, me thamë, vetëm të kjo. Po, u përkujdes një omza, qika e shërhit e behlullit, u përkujdes minë kanë gjilane. Varet, qështja, si nuk jam kohë fokusunet të një person, a i koptan. Shumitën e kohës edhe vetë. So ne do, ta thamë drejtën, ne do thjeshtësien shumë. Edhe nuk kam që me ka e ranë, e do thjeshtësien edhe shumitën e kohës edhe vetë. Mirë për në për videoklipe, je për kujdeshur, ndo shtë anë? Ta thamë... Varësisht nga cili videoklipe? Jo, ta thamë drejtën, videoklipet, për dhe qinti që ne bëjmë videoklipe, shambëll, kam bëkangën e baladës me... Urban Grafik, ata kanë pas përkjerën e vetë, minë kërë nga Gjilani, a jam kërë rëgullu. E kam bo me Max Perdation, a i ka pas grimer Aleksin, ato jem dole knaqër nga grimi tina, për shëndes shumë, edhe asistentet e ti, janë shumë të mira, më ka nejdo me thë gjatë gjirimit non-stop në kra, për gjithdo edhe një fije flokit, ato ka nejdo gjithdo minut ato i kam pas. E kështu se cili do me thaj ka marrë gjitha herë videoklip, producentit që ka grimerin e vetë. E përmet në videoklipet dhe harova pak më herët të të pyës, je ndare knaqër nga gjitha pjesë e videoklipeve, apo ka qenë ndo një skenë që nuk do të kishte pëlqyër të ndo një videoklip do me thanë të ishte, apo je përkujtesur para prakisht? Dhe gjëmë, na gjitha herë e mira nuk ka fonë. Qështë du shtë të bësh një gjatë pa dal një skenë? Një diçka si pikë të ngele, aty nuk mundet. Po. Ta ciki një, me thosë si videoklip, si pjesë e videoklipit, është me një skenë, e bëj kongë në nusja që është, kongë dasma, o një kongë e punuar të Raman Krezio në Shkopë, të studio e roli, cilët i përshëndes shumë, edhe shkri me ba të producenti të Vëa Mollë. Shkoj atë,
e bajë, si loj videoklip, një skenë, një skena dalë shumë e bukur. Po atë që lodhër që isha në bramje në darsëm, kurse në ora 10 duke me kote studio në Prishtinë. Atë që lodhër që ishëm, edhe kisha një fustan gjatë, e kisha mësër zakonishtë nuk i mathi shtiklat e mëdhaja, na dit i mathi një për shtiklat mëdhaja, se ishke fustani gjatë, duke pak me koma... Mi përshtatë, po. Pak ma afine me dalë ma e gjatë, kishë për na, mu së gjatë me zorë. Edhe atë, në shumë pjesë që është pi lodhjes, edhe në darsëm isha dhe në ora 2-3, ato te jërë dhe thane prej Kumanove, se në Kumanove kisha darsëm, kushka i gjithë të konë, më kishin pas shkusit kështu adin pi lodhjes, edhe në kishë pas kapë gjithë, është thash edhe pi thamë, thash o plako, se Rahmanit ja bëjo plako, thash pëse, ku që të bëmë, pas kanë shkusit keq, adin që të kishë të më kazu ishe mi hik, po që të tha fokusohen gjithë një qështë pas ka bëmë, vajnë të këqyri. A e kopë të në gjithë një kje, gjithë një detalj, pa pas një vretje dikon nuk e len, po thash krejt perfekt që një bëjnë, që me bëmë. Sigurisht, po. Tile do t'ishte e Teuta Porosia jute për në fund, këtë do t'të kishe përshëndetu në fakt, këtë do kishe falenderuar, dhe të kamo me thëmë një fjallë tjera, fjalla jote. Dhe të thëmë këtë është hera por në televizionin Koha, falemenderit për ftesën, falenderoj edhe... Amirin ndoshta? Aga Bobën, se aja ko inisiatori parë për këtë mbrëmje që jam këtu për këtë mëngjes. E falenderoj shumë, e kena edhe një mik edhe një kolegë përsa është në botën e artit, aga baba të përshëndes shumë, e falenderoj nga zemla. Ju përshëndes edhe juve për ftesën, edhe që keni pranu. Se këmë tha aga baba kështu kanë qeft, është falenderit, me gjithë knasësia është edhe imja. I përshëndes gjitha dhuruset, gjitha ta që na shikojnë sante për mes televizionit Koha, gjitha ta që më dojnë edhe i dojnë, edhe ata që më rejnë edhe i dua mas shumë ti. Ku ka më mirë? Falenderit Teuta shumë, ishte në vërtet knaci se të të kisha sot këtu. Falenderit për këtë biset ka të këndshme. Falenderit edhe për ju, knacija ishte i mirë. Pra ndëruar ka qenë kjo rubrika me të ftuara. Në vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me pas më njësit.